Sfida vazhdon miq të dashur, jam me Kelën tani për të gatuar një recetë e cila preferohet shumë në këto korrat moderne kur bëhet fjalë për pasta. Të gjithë mbetemi kështu, goj hapur. Janë pastat më të suksesshme gatime që ti realizon, Kela? Unë fakt gatuaj makarona me file topule, makarona me karkaleca deti, risotto me shafran, gatuaj shumë gjëra. Tradicionale, 100%. Ata që domethënë i kam ftuar dhe i kam provuar gjërat që kam gatuar, i kam pëlqyer shumë. Nuk është se je rastësisht pra sot këtu me ne në gatim, por ti kalon kohë. Jo, e kam shumë qejf gatimin. Dhe me tradicionale se nisi të thuash diçka. Dhe tradicionale, un jam me origjinë nga Gjirokastra. Edhe në Gjirokastrit jemi shumë nikoshir. Po. Gatuajm shumë mirë. Byrekët, shafkata, aqëllopita, janë diçka që janë tradicionale, janë tradicionale të Gjirokastrës. Dhe që janë në çfarë formë ngjajnë me ndonjë? Janë si punë byrekut, po pak më të trasha ose pak më të holla. Interesante. Dhe ti ditë bësh byrek, do të thonë ditë bësh këto gjëra që të bësh vetë? Po. Bravo. Faleminderit. Se zakonisht të pastat ne, nga që janë dhe gatime të shpejta, i gatuajmë shumë mirë. Po. Por këto tradicionale jo gjithkusht e bën. Kela ja del shumë mirë edhe me tradicionale, fantastike. Ndërkohë rikthehemi pak recetës për ditën e sotme. Le të kujtojmë edhe njëherë cilët janë përbërësit që do të na duhet. Atëherë sot kemi pene me spinaq, fileto, kemi pak salcë të kuqe, kemi dy pana me djathra, me katër djathra, kemi pak salcë soje, kripë, piper dhe vaj ulliri. Dhe ndërkohë ne kemi vendosur tashmë makaronat. Makaronat duhet razuar shumë herë sepse ngjisin me njëra tjetrën dhe nuk bëhen të mira. Pastaj penet kanë diçka që duhet bërë al dente që mos të shëndoshin. Janë dhe shumë të mira për shëndetin. Kemi filluar të mësohemi gjithmonë dhe më tepër na gatuhen në këtë kuzhinë al dente dhe besoj edhe në shtëpinë tuaj, miq të dashur. Ndërkohë nisim njëherë nga puna. Këtu kemi spinaqin, atë spinaqi është gati. Tani do marrim paraprakisht, do marrim fileton e pulës. Do ta presim shumë holl fileton e pulës. Pra duhet jetë në kubik të vegjël fileto e pulës? Po. Jo të dominoj fileto në këtë rast. Po. Pra kuzhina italiane është e preferuar nga ti? Po, më pëlqen shumë, po të rinjtë sot preferojnë më shumë gjëra tradicionale i preferojnë, po më shumë preferojnë makaronat, pastat, risotot. Në fakt, mirë ajo, apo jo? Peshku është shumë i mirë, unë mua më pëlqen shumë dhe kam shumë preferuar peshkun. Ndërko vetë konsumosh shumë pasta, Kela? Jo. Nuk është prandaj po të pyes. Nuk përdor shumë pasta, më shumë më pëlqen peshku, gatuaj shumë peshkun edhe supat. Pra ti kujdesesh për një regjim ushqimor të rregullt për veten tënde? Kujdesem edhe palestra më pëlqen shumë. Pra, e gjithë fizikuit përveç se genetik, se ti the ke dy prindrit e gjatë, është edhe ndaj kujdesit që ti tregon. Po. Po gjatësia është nga familja. Po, është genetike, e thash. Genetike. Po, mirëmbajtja e trupit pastaj është një sfidë me veten në ditët e sotme, duhet të po, të ushqesh mirë, ke një trup shumë të mirë. Më trego pak për këtë profesionin tënd, për talentin tënd si këngëtare. Kur ka nisur, si ka nisur? Unë kur kam qenë e vogël në 8 vjeçare, drejtoresha e shkollës kur isha në një koncert, më pa dhe tha që ti vajz ke shumë talent. E nuhati. Po, takoj prindrit e mi dhe i tha që vajza ka shumë talent dhe gjuna që mos të vazhdoj për si artiste. Edhe unë që atëre, kur isha në Vlorë, vendosa të futesha në shkollën e mesme, të ndiqja shkollën e mesme të muzikës. Dhe aty fillova pastaj me zy Shqipezanin, që më drejtoj dhe mbrita në Akademinë e Arteve, ku isha vendosur si soprano dhe vazhdova shkollën në Akademinë e Arteve. Pra ti e ndoj që këtë rrugë në aspektin profesional, studiove, ju dedikove. Po. Dhe pse në Vlorë, ke jetuar në Vlorë? Po, familia ime, babi, ka qenë inxhinier dhe vendosën në Vlorë. Se me origjinë nga Gjirokastra, po inxhinierët atëherë i vendosin në për qytetet ndryshme dhe vendosën në qytetin e Vlorës. Edhe unë, kur kam, do me thënë, 8 vjeqarën dhe shkollën e mesme e kam bërë në qytetin e Vlorës. Ti nuk duke shkështu se dhe të rëmish duhet mërë i pa nga dialekti Vlorës, se kur nuk e kja, po po e mundëron mirë. Shumë më të gjithë. Nuk kuptohet fare. Po, që nuk e kam. Se e kam pak ta ashpër
të folurën blonjatët. Identifikohet po. Mënyra e të folurit të blonjatëve, ndryshe nga rasti, por ndoshta edhe arti që ti ke ndjekur të ka bërë ti është pak shumë më delikate, më sofistikuar. Edhe kjo. Megjithatë, ky pasion u kthye edhe në profesionin tënd, mund të themi Kela? Po, unë vazhdova për kanto, po kisha talent edhe për muzikën popullore, e këndoja muzikën popullore, sepse jam nga jugu dhe jugu e këndon muzikën popullore, këngë labe. Vërtet? Po, edhe këngë labe. Edhe thash pse mos të provoj edhe në këtë drejtim, sepse mund të jetë diçka shumë e bukur. Dhe në fakt, më pëlqen shumë. Sa do të pyesa ku i gjen veten më shumë, sepse një artist ndonjëherë del edhe nga stili i preferuar për t'u përshtatur publikut, për t'u përshtatur faktit që tashmë ka një punë, por realisht ajo është të mbush shpirtin ty, Kela. Cila muzikë është që e këndon? Tani unë operën e kam pasur shumë qejf sepse kam punuar shumë për operën shumë vite. Po edhe muzika popullore më pëlqen shumë, sepse jam rritur me muzikën popullore, me këngën labe, me edhe pse janë pak shumë larg njëra tjetrës, apo jo? Edhe nga me zërin. Po, janë shumë të ndryshme dhe janë, do me thënë, kënga popullore është pak më e vështirë, sepse ka diçka tjetër. Më e vështirë. Dhe kënga labe është shumë e vështirë. Po. Që të këndosh kënga labe duhet të jesh shumë profesionista, ose duhet të kesh dhe pak të unë ti, sepse nuk e bëjnë gjithë. Tani duhet të apim pak të. Pa tjetër, ja të ndimoj unë me njëherë, për ta patur gati, sepse filetën e pulës ndërkohë që flisnim për pasionet e Kelës e kemi bërë gati, e kemi prerë në kubik të vegjel në këtë rast. Të i hedhim pak vaj ulliri. Dhe nisim njëherë të bëjmë atë pjesën e salcës, se mund ta quajmë kështu, edhe pse në rastin konkret është diçka ndryshe me filet opula, me spinaq, me djathra, ka pak salcë, ka pak hudhër, apo jo për t'i dhënë shije. Do t'i hedhim një thelpi hudhër. Ta për t'i dhëm pak shije. Ashtu si që kemi, të pashtypur. Ndërko duhet të trazoj makaronat, sepse ngjisin makaronat dhe nuk është mirë. Që të ngjisin penet, për t'u bërë të shishme, ashtu si që duhet. Ndërko mish, kujtoj për gjithë ju cila është lënda bas për prodhimin e letrës. Pyetjen e ditës së sot, për e pasere, duhet asja në vëmëndjen tuaj, se ndoshta ju marim mëndjen duke gatuar dhe duhet që në të njëjtën kohë na dërgoni dhe përgjigjet e sakta për çm fitues në ditën e sotme për dhuratën e cila mundësohet nga Atom Computers, është ky mini speaker. 566-66 është numri për të gjithë ju që na shkruani nga Shqipëria dhe 5599 për ju që na shkruani nga Kosova. Ndërkohë, dua ta rikthej edhe një herë vëmendjen tek dhurata e ditës së sotme dhe unë e konsideroj një sfidë shumë të vështirë këtë sotme, duke qenë se Kela shumë e zonja në kuzhinë. Tigja gjithashtu dhe nuk e di ku do të shkoj kjo Power Air Fryer që është një nga super produktet e BCTV-s që vjen sot për ambisat tona, për artistet tona dhe njërën për tyre do të bëj të lumtur. Ndërko, ti sot këtu për ne, Kela, do i të pretosh diçka se Tigja për shumë dhe shpalo se talin në saj na e kënaj që Florin. Ti do na përvëmosh pak nga muzika labe apo nga varianti operistik? Të këndoj një këngë korçare, do një labe, apo qëfar të do një thua, jo të gjitha? Qëfar të duash ti? Edhe korçare? Po. Këtë të duash, po e lëndë zhjetë mirë se mua të gjitha do të më pëlqenë, ti më habit e faktin që e lëviz nga njëra trev në tjetër në zërin tënë dhe nuk e ke problem fare. Jo. Atere, po këndoj një serenat korçare. O, sa mirë, hajte, na pëlqenë të gjithve serenatat korçare. Urnata korçën e mbulon, dhe kafen e të mbushen plot, ashtu që janë zemra ime edhe vajton, dhe raki kërkon. Do vi, më i gjan, do t'hullem të ripran, zjarin e zemrës time të shuaj më i me duan. Do vi, shuaj mëj me raki. Dhe kjo do tjetë receta më e shishme, nuk ndodhë shpesh që të gatuhet kështu duke kënduar. E bëjmë ndo njerë në shtëpi, për duke stonuar. E komplimente, Kela, të ndryshon zërin 100% nga momenti që bisedojmë në këmë.
Shumë faleminderit. Oh, vërtet do të pëlqej dëshmira jote më herë. Gatuan shpesh në shtëpi kështu duke bër po recetat të preferuara? Po. Sepse kur e shoqëron gatimin me muzikë bëhet më shumë dashuri. Dhe kujt i gatuan më shpesh që vdes për recetat e tua? Un kam dy motra që jetoj bashkë me to. Edhe i pëlqejnë shumë gatimet e mia. Pastaj dhe njerëzit e mi më të dashur i pëlqejnë shumë. Pra ti je një nga ato njerëzit që fton në për darka ose për dreka ata. Po. Më pëlqejnë shumë që kur gatuaj bukur, domethënë që gatuaj bëj gjëra të mira, edhe ti bëj shumë bukur, domethënë ta shtroj bukur tavolinën dhe ti bëj të pëlqen ana estetike. Po, më pëlqen shumë. Jo thjesht e gatuar mirë e hedh në pjatë dhe mbaron shumë. Gjërat estetike më pëlqen shumë. Pra arti të shoqëron në çdo detaj të jetës. Po. Në veshje, në look, në muzikë, kudo. Dhe kjo besoj është një mënyrë e bukur të jetuarit. Të bën ti të ndihesh shumë mirë. Po, të bën të ndihesh shumë mirë. Dhe më solare, më e qeshur, në të njëjtën kohë. Është avantazhi që kanë artistët dhe sidomos ata që bëjnë muzikë. Është vërtet fantastike. Ndërkohë makaronat, kameratën mos të na zjejnë më shumë se ç'duhet. Ja, do i shikojmë pak. Bëj një të kontrollojmë ndërkohë. Un po shkoj të shoh pak edhe ulën me tigje se do të na thot pastaj mado gjë të kastile që të humbas garën. Duam të jemi transparent, ta shohim edhe ulën në të njëjtën kohë, sepse më duket që është bërë gati. Është pjekur dhe vjen një aromë fantastike. Dhe shumë kujdes të mos digjen. Jo, duan dhe pak makarona. Ok. Fantastike, ja, gati. Fileto. Receta e parë në rezulton me shumë sukses. Ti dita gatuash të punën me qurë, apo? Jo, nuk është pjesë. Nuk e di atë, është tradicionale. Duhet të ta mësoj tigja në këtë rast. Po, do t'i them tigjes më mësoj, se duhet jetë e mirë. Ndërkohë ju jeni mikesha mëra tjetërën, flasim pak edhe për misin tua, ju ka një dorë puna. Tigja ka qenë e para që më kam bështetur shumë, kur unë kam vendosur që të vendosem në ansamblin e shtetit. A tigja është një artiste me zemër të madhe. Po, është njëri shumë i mirë. Jo, sepse artistët me njëri tjetrin janë pak xheloz. Prandaj po them, pra, është ai tendenca. Por ti gjashtë shumë e mirë, është njëri shumë i mirë, ka një zemër shumë të mirë. Sepse artisti, në qoftë se ka dhe një zemër shumë të mirë, plotësohet më shumë. Edhe është një avantazh i madh. Po, është një avantazh shumë i mirë. Dhe mua më ka ndihmuar shumë dhe më ka mbështetur shumë që të vendosim në ansambël, sepse ju e dini që gocat e reja kur hyn në ansambël është pak më e vështirë, sepse të shohin me atë syrin që erdhi kjo e reja. Erdhi kjo e reja, pastaj në rastin tënd erdhi kjo e reja, e bukur, e mirë, me gjitha të mira të vendin. Ti gja është njëri shumë i mirë sepse më ka mbështetur shumë. Ndërkohë puna në ansambël si ka qenë për ty? Puna në ansambël është shumë e vështirë sepse duhet të këndosh të shumë, domethënë këngë të shumë trendrave, të Shqipërisë veriut, të Shqipërisë jugut, duhet të këndosh këngë labe, duhet të këndosh serenata, duhet të këndosh këngë arbëreshe dhe shumë të tjera. Që janë pak më të vështira se opera, sepse operën gjithë jetën domethënë studion për të dhe ka një gjini, kurse ajo në ansambël ka shumë bek. Po do të mbush shumë një vokalist ato të operas, ti po ma bën shumë të lehtë. Do ta bëj unë. Na duket shumë e vështirë, na duket pjesa më e vështirë, por Kela po thotë se kjo është më e thjeshta. Të këndoj një pjesë të operës? Po me shumë qejf, do ta dëgjoj. Nuk më ndodh shpesh të dëgjoj. Mrekulli, më le kështu pa fjalë fare. Do të thënë, doja të mos ndalesh e fare, dhe imagjino, më duk si një mjuzik, më ndërkohë që ti bëje penet, edhe interpretoje. Me gjitha të janë djesi të ndryshme, apo jo? Po. Edhe kur këndon operën, edhe impostimi është ndryshe, gjithçka është shumë ndryshe. Shumë ndryshe, por të dyja janë pjesë artit, dhe janë të dyja shumë të mira. Që ty të pëlqejnë. Unë i dua që të dyja dhe më pëlqejnë shumë. Fantastike. Ndërkohë makaronat si i kemi se shoh që i kemi. Makaronat duhen provuar, pa, ti provoj pak. Po patjetër është do t'i provosh. Duan dhe pak. Duan dhe pak, po.
mos e teproj me al dente, ndo me thënë. Dhe pak pare makarona. Ta bëjmë ajë sa që duhet. Dhe ndërkohë, kemi filetit të pullës. Tani filetua duhet të sfuqet mirë, sepse ka të bëjë shumë filetua, jep shumë shije makaronave. Po me ëmbëlsirat, Kela, si ke marrë dhe një konsumon, i gatuar? Ëmbëlsirat i ha, më pëlqejnë shumë. Vërtet? Po. Po për të gatuar nuk është një dy receta të vogla, po nuk është se merrem shumë. Më mirë të gatshme thuaj. Se të bëj shmëri. Gatova ëmbëlsira pastaj, do ha që ditën më dashur. Atë po. Atë është sfida më e vështirë pastaj për të mbajtur regjimin ushqimor. Megjithatë ke menduar ndonjëherë, meqense ti je e zonja për të përshtatur o thuaj se të gjitha trebave dhe mënyrave të këtuarit. Të menduar ndonjëherë të kapësh këtë tregun komercial, të bësh videoklipe, të këndosh këngë edhe për njerëz me gëzime të ndryshme. Jo, se kam menduar atë, po s'do ishte ide e keqe, edhe mundet. Duke ke kaluar vitet në këtë profesion dhe kupton që në fund të ditë t'ia vlen apo jo? Po. Por që deri tani ti ke dashur të përkushtohesh kështu në mënyrë artistike, po themi. Po. Këngë labe e dua shumë, më pëlqen shumë këngë labe. Gjenat, mos bësh një videoklip me këngë labe për shembull. Po dhe mundet. Se të mos jesh ti. Para disa ditësh kisha një koncert, Sazan Guri bër një koncert këtu në Tiranë. Dhe këndova një këngë labe me grupin Polifonik dhe i falenderoj shumë se më kanë mbështetur shumë dhe më kanë ndihmuar shumë me këngëtarin Azif Çela, me këngëtarin Hyso Xhaferi. Dhe kemi pasur shumë suksesa që kur shikoja njerëzit në skenë dhe për jashtë skenës që qanin edhe kishin shumë emocion sepse ishte pjesa shumë e dhimbshme. Unë u emocionova shumë. A shumë ta kënga la dhe pas e kështu të vjerë, si një lojë dhimbje, si një lojë britme që dhe nga shpirë, dhe pra ndaj është edhe e vështirë. Po. Dhe këndohet me zë gjopsi kënga la dhe? Me zë gjopsi, po. Me zë gjopsi. Edhe shumë e veçantë dhe ne duhet jemi shumë krenarë për këngë labe sepse na përcjell shumë emocion dhe në shtetet e tjera tregojmë kulturën tonë dhe tregojmë historinë tonë me këngë labe. Dhe ndërkohë jo vetëm muzikën labe, por shoh që ke një lloj afeksioni dhe për Vlorën, apo ju ka kaluar disa nga vitet më të bukura të jetës tënde. Vlora është qyteti, është një qytet shumë i bukur. Mendoj se është qyteti më i bukur i gjithë Shqipërisë. Bregdetar. Dhe qytetin shumë të gjatë. Dhe do t'i hedhim pak saksoje, tani. Po, ndërkohë spinaqin e kemi për në fund. Po. Tani do t'i hedhim salcën e sojës. Do i hedhim dy lukë salcë soje. Funksionon me masa kur gatuam përgjithsisht? Po dhe me sy, po dhe me masa. Dhe me sy dhe me masa. Dhe për sa kohë Shkela jeton në Tiranë? Unë kam që në shkollën, që kur kam vazhduar studimet e larta në Akademinë e Arteve, edhe pastaj nuk u shkëputa më. Më vendosa këtu në Tiranë. Jam e duar në Tiranë. Më pëlqen shumë Tirana sepse është një qytet që të jep shumë mundësi edhe është një qytet që ka shumë gjallëri dhe ka shumë rrime. Pra, të shihon jeta në Tiranë. Po, më pëlqen shumë. Ama kthehesh në Vlorë edhe pas së? Në Vlorë shkoj sepse kam familjen dhe duhet të shkoj se të merr malli të familjes. Po, pastaj edhe kur vjen verë, a keni plazh? Pastaj edhe verë për plazh. Vlora është bregdetin më të bukur të jugut. Ndërkohë nga ka buruar, po themi talenti yt për muzikën, është trashëguar nga dikush, ke patur dikë familje apo? Tani familja ne kur mblidhemi familjarisht, familja fisi, këndojmë shumë këngën labe. E këndojmë shumë këngën labe. Që ti e rritur duke të gjuar muzikën po, labe? Po, dhe unë jam rritur dhe prandaj e kam dhe këtë të unë ti. Po, opera jo, s'ka pasur. Askush. Ja. Pra ishe një zbulim në fisin tënë, në familjen po, tënde. Po. Dhe motrat e tua kanë lidhje me artin apo? Jo, motrat i kam të dyja inxhiniere. Wow. Vllajin e kam portier me flamurtarin, portier i dytë. Çika. Babin inxhinier dhe mami ka mbaruar ekonomikun. Kështu që keni larmishmëri brenda familjes. Po. Edhe pse motrat kanë ndjekur linjën e babait në këtë rast. Babi ndjehet krenar për motrat, po mbi gjitha ndjehet për vajzën e talentuar që ka në muzikë apo jo, sepse ata të kanë për krau, që ku zbuluan talentin të, po, kanë qenë një shtyp. Babi ka qenë një mbështetës shumë i madhë për mua, më ka mbështetur shumë dhe unë e falenderoj shumë, sepse të gjithë prindit bëjmë për vajzat, po aji ka qenë një person që më ka mbështetur shumë në rrugën e artit, sepse rruga e artit është shumë e vështirë. E vërtet, edhe duhet
Kraj nga familja, po edhe nga të gjithë njerëzit. Tani kjo u bë. Do vendosin tiganin tjetër tani, kush tiganin tjetër, po? Ja, ku e ke. Unë do të marrë kullojsa në makaronat. Do i hedhim një qik vaj ulliri. Do t'i ishim makaronat? Së me ndonë? Po, i heqim. Të besoj tani duhet jenë gati dhe... Bëjmë pak rëmuj tani, që të kuptohet vërtet që kemi gatuar. Dhe po ta vendosë këtu këtë t'i gagën tjetër, mi që se ke punë edhe. Na duhet qik luga. Me një herë. Ma je pak, adi ja s'ka gjë atë. No, okej. Më të malë, për të ta bërë pak më të tjesht. Kjo pasta t'i bëm ka disa e në pisë. Ti bëm? E po bëjnë shumë të mira. Jo, pa dinë nuk e vëndë diskutim. Sepse aty ku ka vështirësi ka dhe gjëra shumë të mira. Po e në të kusht i lanë? Tali, hape këtëtit? Po hapatë, sepse e ke më të fuqishme dhe më të shpejt. E në t'ilaj vetë. Edhe e në t'ilaj vetë, sa këtë ishu që gatuani. E dhe ilaj vetë. Të gjitha vetë. I bëm vetë. Se po thua, a ju që gatuani që përshërë thoni, a, tani unë ju gatova, ju bëra i gjëra të mira, e nët, t'ilaj t'i kusht tjetër. Tani hodhëm prap të vaj ulliri, hodhëm prap një thelpi ullër, edhe do t'alëm të marri pak, do hedhim spinaqin. Është rada e spinaqin tani? Është rada e spinaqin tani. Spinaqi duket shumë për shënë fami parë, por a i me një herë... Po, bëhet shumë i vogël, brandaj. E vërtet. Dhe i jep shumë shije makaronave spinaqi me file e tonë. Edhe është një recetë e veçanë, në fakt, nuk do të shpesh që të hedhim spinaqë. Këtë recetë më kam mësuar motra, sepse edhe motrën e kam, do më thënë, gatuan shumë mirë. Motra është më të motra, më të më dha, më të vogla? Jo, motra ti kam më të vogla. Më të vogla, a, po ti paske dhe detyrën si motra e madhe, shtë pjesë. Më kam mësuar motra dhe më ka përqyre shumë si recetë edhe vendosa që ta bëjtë. Po mirë, që keni shumë mirë të organizuar, Ndërko motra tjetër është që bëmë pushim. Motra tjetër është... Kjo është mbyllur, e? Po, po, është mbyllur, pa mera vitëm tiganin e spinaqit këtë ndezur. Pa një, po, do bëjmë spinaqin. Kështë dy nga motrat, i shërbejt motrës, më së përkua që ajo që është më pasivja është dhe më e vogla. E vogla, po. E ashtu ndonë këtë vogla, ishe zoti, duan të që të gjërat gati. Kam fat ato. Po është dhe një gjithë shumë e minet më dhaja që gatuajmë, sepse bëjmë i më të zonja për veten tonë. Gatuajmë shumë për veten tonë, nuk kam jashtë. Sepse mund të hash jashtë, po... Nuk është zidhja. Ha me dorën tënë dhe është një. Gjatë gjithë kozë të gatuash. Po. Ndërko, do një pasion tjetër të ndin ke kila më trego pak, përveç muzikës. Më përqen shumë palestra, më përqen shumë voleboli. Je marrë me volejbol? Po, kam lozur. Jo, profesion nuk është se kam bërë volejbol. Jo, e dëvëtëm, je marrë në kuptimin e ke patëm si aktivitet preferuar? Kam lozur shumë volejbol, sepse ne familjarisht e luajmë shumë volejbolin. Pra ju gjithë gjyra të bukë e një familjarisht? Po, kërcejmë, këndojmë, lozim volejbol. Ju që këndi të lumë për gjithë kohës? Bëjmë palester, po. Motrat bëjnë gjithashtu me të palester? Po, dhe motrat. Dhe sa mirë, prej sa kohë bë palester regullisht? Unë në fakt tani kam një muaj që e kam blënë, sepse kam një audicion edhe duhet t'i përkushtojmë shumë audicionit, se në artistët, kur kemi diçka që të madhe audicion, duhet të jemi shumë të përkushtuar, të studiojmë shumë, edhe mos të lodhemi shumë, sepse nuk në ndimon shumë. Dhe duhet të ruajmë dhe zëri? Dhe duhet të ruajmë dhe zëri, po unë sërë se ruaj shumë zëri. Te ke endë të freskët? Nuk jam dhe më thënë si disa që janë shumë të sëmurë o bobo, duhet dhe më shalë, duhet jo jo. Po, madhi unë di artist për shumën që para se të këtë një koncert në një interpretim, bëllë e në shtëpia së telefoni nuk të hapin, shkoj në mesaj së këtë nuk të atë. Jo, jo, nuk jam. Kam dhe gjuar dhe kështu rastesh? Ka, ka dhe ato raste janë. Ose nuk shkoj në plajsh për shumë, se plajshin të ndikon. Po, të lodhë, të lodhë. Kështu që, keni disa kushte dhe ju që janë pak dhe vështira? Kemi disa gjëra dhe ne, po unë nuk hytë e ka ta artista. Po, për fatë të mjerë. Për fatë të mjerë. Ndërka audicioni është për ndonjë vepër, ku ti... Audicioni është për në ansambël edhe është në datën 27. Dhe duhet bësh shumë pjesë, do me të janë 8 pjesë, duhet të këndosh edhe ka shumë... Pjesë të cilat janë... Të Shqipërisë Veriut, Shqipërisë Mesinet, të Shqipërisë Jugut, po të gjitha zonave. Kënglabe, jare, shkodrane. Pra të duhet një përgatitje... Këtë populore shkodrane, po duhet një shumë e përgatitje. Një përgatitje intensive, dhe unë të uroj vërtet shumë suksese, dhe që pja dalë është në banë. Shumë faleminderit. Ndërko si jemi me recetën, më duket sikur e kemi gati spinaqin. Më duhet spinaqin,
Do t'i hedhim panën. Kemi dhe pak minuta në dispozicion, besoj do ta kryejmë. Po. Pana duhet me 4 djathra sepse jep shumë shije makaronave dhe filetos. Dhe shoj që nuk ke hedhur as kripë pas piperit deri tani, kështu që po, ja do ta hedhim tani kripën dhe piperin, se do i bashkojmë bashkë të gjitha. Do i hedhim dhe pak salcë të kuqe sepse jep shumë. Interesante edhe kjo salca. Po. Do t'i japi dhe pak ngjyrë. Po, jep pak ngjyrë dhe bëhet shumë e mirë. Dhe po thuaj se jemi drejt fundit, kemi dhe djathrat këtu. Me që se kemi me 4 djathra, po t'i afroj. Okej, po t'i hedhim pak. Ose një lukë tjetër, ke, sa të duash. Dhe i hedhim pak djathë, pa që ka varë. Dhe djathë i besoj e bën edhe pak, bën atë lidhje dhe bën më kremotë. E bën më të mirë, po. E bën shumë të mirë. Motra pas ka zbuluar një super recetë. Është shumë e mirë dhe shpresoj që juve t'ju pëlqejë shumë. Jam e bindur që po, të paktën duke ndjekur të gjithë procedurën. Tani këtë recetë kush e bën më të mirë, ti apo motra? Tani që e bëni të dyja. Motra mendoj sepse ja ka marrë më shumë dorës, po dhe unë jam keq. E konkuron fort. Po. Siç duhet. Ndërkohë mish, jemi drejt përfundimit të kësaj recete, shumë të shishme, që e bën sfidën edhe më të vështirë me anvisën tonë të dashur Tixhën, e cila na ka gatuar këtë pulën fantastike me qumë, që për cilën jemi kujdesur dhe kemi realizuar siç duhet. Ndërkohë ju vazhdoni të na dërgoni mesazhe, e cila është të lënda bazë për prodhimin e letrës në 566 66 për ju që shkruani nga Shqipëria dhe 55099 ju që na shkruani nga Kosova, ende keni minuta për t'i shfrytzuar dhe për t'na sjellë përgjigjen e saktë dhe ende mbetet në fuqi dhurata një mini speaker nga Atom Computers. Ndërkohë po vjen momenti final i kësaj sfide, ku do të shkojë kjo Power Air Fryer. Nga BCTV është mundësuar si një super dhuratë në ditën e sotme dhe natyrisht ne jemi gati për të bërë edhe prezantimin e pjatës. Ndërkohë, çfarë pjatë të duan? Një pjatë e zakonshme? Mendoj një pjatë të bukur që ta bësh. Si dhe vet pjatën, kush është e duhura? E zgjedhëm pjatën. Që ta bësh prezantimin ashtu siç duhet. Ndërkohë, më duket se gjithçka është gati dhe i kemi gatuar në dy tigan të ndryshëm, pulën dhe spinaqin me panën, me djathrat, me salcën, nuk i kemi ngatruar me njëra tjetrën, kjo ndoshta është një nga sekretet e kësaj recete. Ndërkohë ti hedhe makaronat tek salca, si do të procedojmë? Po. Se erdhi Flori me Tixhën. Mos i jeni fare, nuk ka problem se u pa kjo punë. Duken të mira edhe pa u hedhur. Shikoj qullin me pul, se dhe shëtash pulin me qullin. Së ka legjisoj. Vendosu Tixhë, shohim se si do ta montoj. Hajde Tixhë. Fjatën edhe Kela. Edhe Kela gatoi shumë mirë, ëh? Jashtë masin mirë. Me shumë dashuri dhe me shumë bukurie. Sfida shumë e vështirë më duket deri në fund. Mund ta çoj. Po më duket shumë. Mund ta lësh. Sfid paqësore. Paqësore, po patjetër paqësore, sidomos midis 2000 keshëve. Po, si shumë e madhe. Ti Kela je nga këto shefet që i bën makaronat në tigan? Ka ardhur momenti që ti vendosim aty brenda? Po. Vendosi. Vjenit me kurë, shumë vetë, kryoni një lëtë. Po ju që në knaqë të sot me zëra tuaj, mbi të gjitha. Falemderit, falemderit. Tani do i trazojmë. Ja gati. Ndërkohë. Dhe po thuaj se mbaruan edhe penet. Në përfundim. A çdo ha kemi sot? Po çdo ha tani, pulën me qull apo penet? Po pulën me qull sigurisht. Po pulën me qull sigurisht. Ti gjë më gënaqi sot dhe sigurisht edhe Kela nuk ngelet mbrapa, apo? Jo, lajm mrekullueshëm. Dëgjoj më vonë se penet do t'i hajmë të dyja, ne të muri hajmë të dyja. Bukur shumë. Kam vështirësi që kanë mbaruar Kela. Është gati. Do t'i hedhim në pjatë. Na tregoj Kela dhe masën që duhet të konsumojmë makaronave. Ti ke një problem Kela, që do një kuzhinë me porosi. Pse? Të fut mesi. Ke gjithë ditën. Të 30 minuta që do bësh me hernia. Po, po. Je shumë i gjatë. Ja. E ke pasur si vështirësi këtë në jetë? Jo. Jo. Bravo. Për kundra, si besoj ka qenë avantaj. Po, po, ka ndihmuar të gjithë njerëzit të shkurtër. Po vetë i gjatë. Jo, ka sa ty. Fantastike, mund ta prezantojmë pjatën? Po. E cila është e mrekullueshme, të lumshin duar. Nuk di do me thënë. Shpresoj të pëlqejë. Tradicionalja kundër modernes, të dyja pjata shumë të mira, të dyja pjata fantastike, paktën për nga pamja se nuk i kemi provuar, dhe dy personazhe shumë interesant mbi të gjitha në kuzhinën e emisionit në shtëpinë tonë. Kështu që mbetet për të na dhënë verdiktin final, se Flori zgjodhi pulën e qullë, unë penet i kam, jo se pula s'është e mirë, shumë të mira, kështu që kemi Jurin në postproduksion që na jep
verdikti se ku do të shkoj dhurata për ditën e sotme. Atëre e vendosim në këtë moment se ku do të shkoj dhurata dhe dhurata shkon për... Alo, ka njëri? Shkon për TJ. Tradicionalia, kësa ere. E kishë shumë të vështirë të gjithë, por... Kela, ti mos u mërzit? Ishte kënaqësi. Kur të shkosh, për vizitë e shtëpia TJ, do të lërë e të gatuash me airfryer. Mendoj se edhe Kela po ta merr të thoshte do t'ja jap TJ. Atë nuk e di. Atë nuk e di ti, mos u zë. E di. E di Kela? E di, e di. Kela i di apo jo? Po, po. Falenderoj shumë, ju falenderoj shumë, jeni të mrekullueshëm. U kënaqëm shumë. Faleminderit. E shihuam edhe ne. Ishte shumë të mirë. Faleminderit që u bashkuat me ne. Jeni kaq të mirë sa nuk di. Top Channel të krijon një lloj qetësie dhe rahati në të gatuar, në të kënduar, në të treguar. Dhe e mbyllim me këtë fuqën e fundit në mënyrën më të mirë të mundshme. Faleminderit që na ndoqët miq, vazhdoni të ndroni me emisionin në shtëpinë tonë ka reklam. Faleminderit.